Një ngjarje pa zakon, familja u njoftua për vdekjen e tij. Mjeku në morg gjen me shenja jetë 55 vjeçarin. Një ngjarje pa zakon të është shënuar në Australi, ku një 55 vjeçar i cili po transportohej drejt morgut rezultoi se ishte ende gjallë. Sipas agjensisë australiane Business News, familja 55 vjeçarit u informua për vdekjen e tij dhe më pas burri u dërgua në morg. Një ditë më pas, shërbimet e dhurimit organeve kontaktuan me spitalin për të kërkuar lejë për të marrë organet e 55 vjeçarit. Pasi mjeku shkoi sërish në morg për të parë trupin që e konsideronin të vdekur, pasi hapi zinxhirin e mbajtjes së trupit, pasi një plagë në dorën e tij gjymtyrë të vendosur ndryshe, nga sa i kishin lënë më parë, ndërsa sytë e 55 vjeçarit ishin të hapura, më pas është konstatuar se ishte me shenja jete. Nën kryetari liberali të A, Libby Metan, e përshkroi ato që ndodhi si thjesht të pafalshme dhe të tmerrshme, duke bërë thirrje komisionit krimit dhe të korrupsionit që të nisin një hetim në sistemin shëndetësor të shtetit.